Ai ndryshoj shumë, asgjë si dukuj interesant. Vetëm paroja, vim të pas fejesës në Kosovë, vilqim as pak të gjithu që ditëshim. Ju këtu ditë i keni pritë. Jam një vajzë nga Prishtina. Para 10 vite u njoftova me një djalë nga një fshat. Pas 2 vite kontakt u njohëm dhe filluam lidhjen. Gjithçka ishte mrekulli, bënte shumë për mua. Pavarësisht që kushtet ekonomike nuk i kishte heqë mira. Me aq pak sa kishte u mundonte të më bënte dhurata dhe kishte kohë për mua. Pas një kohë të shkurt familja ime kuptuan lidhjen, një lidhje që në asnjë mënyrë s'do pranohet. E vetmja mundësi ishte nëse dalim Prishtinë, ndryshe s'ka mundësi. Atë kohë mund ta luaj celulari, interneti të dalurat, gjithashtu edhe shkollimi një kohë të shkurt. Për 5 vite e mbajtëm lidhjen të fshehur. Unë diplomova u punsova për çka studiova. Thjesht më bënte përshtypje që ai ishte ekonomikisht i dobët, sepse në familjen time ishi mirë. Gjithsesi, kam punuar edhe gjatë studimeve, edhe jam vetë financuar, ndërsa ati si shkonin mirë studimet. Por po ti fat shkoja në Austri, i rregulloi letrat. Punonte kishte të drejtë bashkim familjar. Edhe pas kësoj kohë, pas 5 vitëve e zyrtarizuam lidhjen. So e lumtu që isha, mendoja që mës do kishim probleme asnjëherë. Por jo, a i ndryshoj shumë, asgjë si dukuj interesant. Vetëm paroja, vinte pas fejesës në Kosovë, dilqim as pak të gjithu që ditëshim. Ju këtu ditë i keni prit, që a jenë këtu takime as trolla. A i s'kisht as patent shofer e as vetur, asgjë. Unë kam veturën time, shkojsham e mor me dojnë. Por zdojke, në regun, dështaj vinte keshë. Pas 2 vite fejes, bëm dosnë, që përthuaj se gjitha i organizoj vetë, dhe shumë pak mendimet mija, po oke, okay, unë e dojë sham jaftoj ke që edhe mundësia mu bu bashkë. Pas dosmës, as muajt njaltit, as asgjë, më interesant ju dokshin të dalurat me shoqni, edhe unë të rria në fshat me familjet e ti. Unë pushime me familje kam shku në vendet ndryshme, po më vike te për i nati, pse mos me shku, kishim kohë mundësi, kiti kishim, pse mos me shku, slipsha diçka shumë. E kom lutë gjithë kohën me paret mija veç me marë patent, për e kutë. Ta shko pare bëllë, për edhe 1 euro i dhimen. E erdhë koha dikur e shku në Austri. Vetëm ne 2 jetonim bashkë, familja ti ishte në Kosovë. Krejt punonim, kejt lodhen për gjithë të vite, gjithë ato sakrifica që i kom bo, edhe familjen teme kom në shmu për të. Spo ku njëher njoftë, ose njëher muajt më më thonë dalim, ose na i dhurat sa do e vogël me qenë, por jo, thot duhet me kursy. Zdin tjetër sen. Nuk di ku është gabimi. Rollher i them, që parët e kejt kena me i bo, po t'haj që buën kejt me ko, për çfarë kohë që 5 vjetë jëm të e lutë për një patent shofer. Me e kejt që është të tjetë mendojnë që jam tepër e lumëtur, sepse para tjerëve më donë atë shumë sa që më thujmë lumëja ti gojnë takshyrë. Nuk zvi me takshyrë gojnë as kur gja kur stjep kohë edhe shni. Unë puna, jem unona mi unimu prendve ti në Kosovë. Kejt teshat e mija që a ilon dhomë me kozmetike kejt, si gjej as një herë në vend vetin, kejt motrat e timi për dorin. Nuk di mo, jam lodhë, s'po mu i me gjithë një mënyrë qysh me ndru. Si jam pak 10 vite me i hu për dikane në fund më nda, s'po mdo kësë gjithje ndamja. Të ke fundit, as s'ko maltretëm prej ti, as t'rallë ti, a mo pëse nuk din kur gjatë tjetër veç pare që është një edhe më mdasht para tjerve në rjetët sociale. Po ndodhëm në një situatë, as t'ke që s'to që s'po di as shka me bombo, s'po di as gabimit e unë akumë.